mentalitet da naša deca imaju slabe uspehe što se tiče osnovne škole. Jedan od glavnih razloga je to što naša deca ne poznaju srpski jezik dobro, što je sasvim normalno, jer to nije naš maternji jezik. Naša deca imaju veoma velikih poteškoća da razumu nastavu na srpskom jeziku. Došlo se do ideje što se toga tiče da se osniva jedan takav centar, da deca imaju ovde obdanište, imaju predškolsku nastavu, imaju dopunsku nastavu, da pokušavamo da svim našim sredstvima, svim našim mogućnostima da pomognemo toj deci, da podignemo tu svest kod naše dece, da podignemo mentalitet, da naša deca razumu da moraju da rade kao i ostala deca. Tutor, tak nosni kučte, nech tu teď Andra. A po šoma. Sok nosni. Cikáč? Cikáč? Cikáč. Čaký čas ty mu bol, čaký čas ty mu bol? Kvart. Nijeké. Jana, msusa. Čabem msusa, čabem msusa. Skrunt. Skrunt, aby. Ty trochu štyť sa tam ubohu trýtaš? Asimtore. Arzimtor. Ty? Kutrý ty si mohle, čaký čas ty mu bol? Tam mu bol. Kada, kada, kada mi? Kur bani ju të mdaj kur rinja, kini qem më bodhe i su kur tam susat këtu? Se e mërë pëse? Se me më mësu! Se me mësu? A kini më mësu edhe ju tani, kur bani të mdaj më mësu ata tjertë matë vëglit? Pëse kini qem më mësu ju ata? Së të bo matë me shumë? Pëse! A në shumë. Cendra është hopën me këtë projekt që tri avtëm vëshë Kosovë. Këna startu me dy programe tash momentalisht, me programin e ndimis për detyra shtëpis edhe programi gjusor. Programi gjusor është një program që do më thonë fëmitë tonë e flasin gjuhën pak, do më thonë, me thonë atë mënyrën populore, derisa i mësojmë me qysh do të me i thonë fjallë në gjuhën letrare shqipe. Mu më pëlqen fëmijët, ja adhuroj fëmijët edhe po mësoj mirë me mu. Pse kam qef që fëmijët të më mësu ma shumë, që të rritën dhe të punoj ma shumë, dhe që Kosova të jetë ma mirë me fëmijë. Pse është mirë me mësu fëmijën, sidomos ashkalit më mësu sa më shumë, sepse ka do fëmijë që nuk janë shkollë, as nuk din shkrim lexim, e kështu që është mirë që kanë hapur qendra. Është që janë më të lartë, më që mësojnë mirë në një nivel më të lartë, më është mirë nxënësat e shkollës të mesme, që në një pak më të lirë, më të qetë, më të lumtur. Radim s drugim i trećim razredom, pomažem oko domaćeg zadatka i ono što nisu razumeli u osnovnoj školi. Bravo!
Super. Mange e pomožila Albeni, na Aleske na pomožila Albeni. I Silvija Aleske pomožila. Da, kada je čimko te Silvija. A kada Džanasa te piše spisano? La tim te na Džanasa, saka na Džanasa. Hajdom na Džanasa i ava sa Kariga pomožila mi. Со на Джанаса поможи на ми? Со Джанаса ми не вчеса. Првенствено мислим да нема најлакше помоћи у развоју и свему тоа. Каринга си боје, кере е за динато чаве, на муќте пишије. Каринга пиши за тке мино. Кера са задатка су си амин за домаћи, ад кара кис денамин мару те хас, амин сам пуна не чаве кида циколи. Ја се искрено надам да ће они стећи веће образовање, da će biti bolji kada krenu u srednju školu, pa čak možda i na fakultet, pošto ima, stvarno ima pametne dece. I stvarno se nadam da će uspjeti u tome. Working hard at it and are able to expand the network, then I do believe there will be major improvements in the Rye community's education. Thank you.